Mbërritja dhe akomodimi i një numri të papërcaktuar afganësh në vendin tonë ka marrë vëmendjen e kujdo, duke u shndruar edhe në kryefjalën e çdo diskutimi. Lajmi, i cili së pari u zbulua nga media ndërkombëtare, u konfirmua më pas edhe nga kreu i qeverisë Edi Rama. Por çfarë mendojnë qytetarët durrësak mbi këtë vendimarrje? Duhet apo jo të vinë afganët në Shqipëri? Jo. Pse? Nuk na intereson puna tyne. Shqipëria ka qenë gjithmonë vend mikpritës, dhe më duket diçka e mirë për arsye se domethënë thjesht është një gjest shumë i mirë. Në fakt duhet më mirë të ikin të rinjt, sepse këtu Shqipëria nuk ofron shumë. Çfarë mungon për shkak? Mungon puna, mungon dhe disa gjëra tjera. Po le të dimë se njerëz janë gjunaja, pse mos vinë? Siç na kanë ndihmuar, ti ndihmojmë. Ku është e keqja? Vetëm të mirë ka. Me ndihmën njëri tjetrit, me qenë solidar është mirë. Sep do të asi koment, sepse po të humanizëm nuk më duket. Për mu është pa perspektivë, për mu personalisht. Ka. Për ne djetit ka marrë shumë punë, po moshat e reja nuk shofin asnjë lloj mundësie për të qëndruar në Shqipëri. Po sirian e afgan, unë bush, më dyon. Ata ndoshta janë dhe disident politik, po se di. Ka mundësi Shqipëria t'i përballoj të gjithë këtë? Vetëm që se japin në i fond, është kime Europian, se vetë si përballon do. Sa po në ngrije në pensionet, mos shko më gjatë. Gjatë këtyre ditëve pritet që kontingjenti i parë të mbërrijë në vendin tonë, konkretisht në Tiranë, shoqëruar me shumë pyetje që me sa duket do të mbeten pa përgjigje për shqiptarët.